Fshati Perëndi në bashkinë e Kuçovës vuan prej vitesh mungesën e investimeve. Ky fshat nuk ka rrugë, kanalizime dhe ka një ndotje të lartë. Edhe pse ky fshat ndodhet vetëm 8 kilometra larg qendrës së qytetit, bashkia e Kuçovës e ka lënë në mëshirë të fatit. Dukem kështu i ri, po un jam invalid, kam probleme okulare. Edhe shumë herë, shpesh herë kam rrezikuar të bjerë për ato kanale. Ka një 3 muaj kjo që është hapur, punëtor nuk shikojmë, kanë ardhur pothuajse 2 herë të tëra. Se unë e kam të përditshme këtë, çoj kalamajt edhe pothuajse jam. Edhe pse kemi debatuar me kryetarin e bashkisë disa herë për këtë problem, ai nuk ka marr asnjë mas, vazhdon në njëjtë gjendje. Unë që në mëngjes shiva rrugën e lava, kjo punë është e përditshme. Ne jemi kthyer në fshesa Xhinj, se ku i çon kryetari i bashkisë taksat që na vjen ne. Banorët pohojnë se era e keqe dhe ujrat e zeza kanë pushtuar fshatin, ndërsa ata theksojnë se kanë humbur besimin te pushteti lokal.